Që do thoje për kamionin, por jo të dashurën. E ka tytën e madhe, po bën më shumë zhurmë se ç'duhet. Wow. Le se na ka stresu o burr. Sa çohem n'mëngjes, sa ja fus kështu, s'di çka ka bani zhurmë o burr, nuk e di çka ka po. Kështu është kur kalot në dorë në dorë o burr, s'ka faj. O zemra, ai është i 55-ës, teksa s'është prishur tani, mendon ti se do prishet? Vazhdojmë. Zemra që ka qa marmita, sa rrjedhje paske moj.